Mirë, rikthehemi në Shqipëria Live. Tashmë do të ndryshojmë totalisht diskutim, duam që dhe të heqim pak vëmendjen nga ju, por nga ana tjetër, kur qëndron në shtëpi, shumica e atyre o do qëndrojnë përpara ekranit e shikuesve ose në rrjetet sociale. Më fal. Dhe kur flasim për rrjetet sociale, ka edhe mesazhe të cilat të vinë në rrjetet sociale. Po, dis për përzilen, se më ka ardhur një mesazh mua tani, nëse, okay. Edi jam thot. Edi. Burri. Jo, nuk është burri, pavarësisht se ka, jo, është kryeministri. Kryeministri, mesazh. Po, Edi jam, përshëndetje Edi. Të lutem thot lajt duart shpesh. Se mos po të vjen ndonjë për në një job. Jo, realisht është mesazh nga kryeministri. Të lutem lajt duart shpesh, mos lëviz nga shtëpia për qef, jo, të betohem lëviz se duhet të lëviz për punë. Hap dritaret sa të mundesh, ruaju nga informacioni rrem, mos ki frik, por bëj shumë kujdes. Për çdo shenjë merr 127-ën, të përqafoj nga larg. Natyrisht nga larg se nuk lejohen këto përqafimet fizike. Kryeministri. Sa po më ka ardhur? Po. Ka përshtim që i ka ardhur të gjithëve, nuk më ka ardhur vetëm mua. Okay. Po të shohësh me celularin duhet jo, këtë ardhur dhe ty. Jo, ndova se mos kishtë ardhur një nga ato mesajet $1000 që të takoj ty. Jo, nuk, unë nuk marrë kështu mesajet. Ka ndodhur ty në njëherë? Jo, të tila jo, po disi të ndryshme, disi ose të përafërta dhe mund të ka ndodhur, po kështu me $1000 do më kishtë përqyrë në fakt. Se Flori e hedhë kështu me nga largë, dhe më dhënë se do të flasim për ngacmimet në rjetet sociale, edhe ja që ka një prezentuese në fakt të televizive, që është përbalur me ngacmimet të shumta, edhe propozime kështu disi dërri dhe të quditshme. Edhe ku, në këtë periudhë të koronavirusit në përkëmbë? Po, nuk frenohen njerëzit nga dëshirat apo ngacmimet e tyre. Diana Shabani, ne kemi në studion e Shqipëria Live, bashkë me do të na tregoj le të themi historikun e saj, historinë e saj se çfarë ka ndodhur me ngacmimet. Mirë se erdhe një herë. Mirë se ju gjeta, suksese, se mora vesh që ka nisur çdo gjë në janar. Po. Kështu që ju ecë të mbar. Faleminderit. Tani më lejo të shpreh dhe xhelozin time që ty Edit ka dërguar mesazh dhe mua jo. Po shi një herë me shi celularin. Jo, e hapa për Kastile, do bëra shumë xheloze, zilia, gjithçka tjetër. Më lejo ta shpalos live se jam natyrë shumë transparent. Jo, jo të gjithë u ka ardhur. Nuk e di çunat e kamerës nëse u ka ardhur. Ose në regjina e konfirmoni. Nuk na ka. Tre, Edi ma dërgo dhe mua. I love you. Shiko, ty të kanë ardhur mesazhe të tjera, le të themi. Të një tjetër lloj këto kohë e fundit. Ti ke bërë dhe publike në rrjetet sociale, apo jo? Nuk e di, mund t'i quajmë ngacmime, bezdisje, janë njerëz edhe që të simpatizojnë, apo jo? Po, patjetër. Shiko, mua një herë më bëhet shumë qefi që më keni thritur për këtë temë, sepse ç'është e vërteta, unë nuk kam publikuar propozimin e tyre. Unë kam publikuar përgjigjen time, domethënë, $1000 nuk do më bënin përshtypje, por përgjigja ime që të jap 5000 euro dhe nuk të takon, kështu e kupton që s'më takon dot. Për të qeshur, për të zhdramatizuar pak situatën e koronavirusit, ishim mbyllur në shtëpi, unë kam për çdo gjë për përgjigjen time. Portalet, të cilat edhe deri diku i kuptoj se 400.000 lek rrok të shkretët edhe më vjen gjynaf, nuk kanë postuar fare përgjigjen time që në fakt aty ishte qëllimi, por kanë postuar që Diana si pëlqejnë që i vinë propozime $1000, se domethënë një ignorancë në kulm. Pra, ky nuk është një mesazh që të ka ardhur ty? Po, dhe përgjigja ime, nëse do shkojmë pak më përpara, përgjigja ime ishte diçka kështu fani për të qeshur. Për të qeshur. E more me sportivitet do thuash. Mirë, ne e shpjegojmë pak. Pra, ti mendon që ishte thjesht një mesazh për të qeshur, nuk është se do vinte dikush nga Kazakistani për ty? Jo, përgjigje është një përgjigje për të qeshur. Pastaj ai vjen apo s'vjen nga Kazakistani, domethënë është punë që nuk është se më hynë në xhep shumë. Mirë, ta shpjegoj për ata që nuk e kanë parë. Diana, si kanë ardhur mesazhe, siç vinë edhe mesazhe të shumta simpatizimi, po të kam qejf, po i shumë e bukur etj etj që u ndodhur rëndom, le të themi personaliteteve të apo njerëzve të cilët dalin ekran, u ndodh. Por një nga mesazhet më çuditshme është pikërisht ky që pam pak më parë, do të jepja $1000 me dëshirën më të madhe vetëm të takoj fiksim. Mu ke bërë. Po. Të më thënë, një shbërë fiksim. Të duk galat e more me sportivitet, kështu apo? Sigurisht që po. Okay. Edhe më ktheva një përgjigje për të qeshur dhe postova enkas për përgjigjen time. Me një herë pas publikimit, fillon një masë e tërë portalesh, ajo që më shumë për të qeshur janë komentuesit, poshtë portalesh. Se që farë thonin komentuesit? Të jemi sinqerë dhe nuk po bëj, do me thënë, sikur jetoj në Paris, okay. Por unë nuk ndjek fare për talet, se i kam për një of trurit se është e kodë që ti ndjek, do me thënë. Po komente nga më të ndryshme, po ja kështu e bën kjo, jo, si ku me njifnin, do me thënë. Ti portalet i ke parë, për sa kohë që ke parë që jo, kjo ka marë? Jo, ma portalet mi ka nisur, ti kam bërtak. Screen shoot, jo, screen shoot, kërësisht, ata që më ndjekëm, thërë, shiko që a shkruan filan në për, po, pa tjetër, se dhe ndo, dhe të ndjekë dhe jam e sinqert. Okay. Po mirë, pse vendose, jam kurioze, pse vendose ta ti bëje publike, nëse mund të quaj kështu? Unë jam gjithmonë shumë gacmuse. Je dhe aktive në rrjetet sociale? Jam shumë aktive, kam vetëm 2 vite e gjysëm me Instagram, nuk e kam publik, e kam privat,
megjithatë kam rreth 36.3 ndjekës, 36.300. Kështu që o zot. Kështu që do bëjmë edhe një fëmijë dhe dy fëmijë thot. Do martohesh me mua. Okej. Po, ndërkohë që unë kam deklaruar shumë mirë që unë jam e martuar me vajzën time, nuk ka një martesë të dytë për mua. Nuk më pëlqen ti përzi gjërat, po pavarësisht se unë kam thënë këtë, prapë dëgjoj për veten time gjëra të tjera. Mirë, në ç'moment këto mesazhe që duket se ti qesh edhe i merr shumë lehtë për edhe me sportivitet. Po, dakord. 5000 euro një drekë me ty, kjo është për të qeshur. Po pse është për të qeshur? Mbas ai është ai që ka ndërmend nuk flet fare, i nis dhe nuk bën zë, kupton? E morët mesazhin apo jo? Çuna, ju që i keni dërguar këto mesazhe, morët e kuptuat mesazhin apo jo? Po keni ndërmend vërtet, domethënë dërgohen ato 5000 euro. Përsëri këtu kanë të pjesa i pranojmë apo si pranojmë? Po patjetër, ajo është pjesë tjetër. Do e mirë na e thuaj tani. Do e pranojmë? Unë mendoj që çdo personazh publik, unë një herë jam një vajzë, nuk hyte të bukurat, jam 1.60 e gjatë. Në që këtë ti me njerëzit që janë 1.60 të gjatë? Jo, asë janë të mëndë të plotë. Po, nuk është e thënë, nuk është e thënë për... Flasë që do me thënë marin edhe shumë vajzat e tjerë që nuk janë personaje publik, por thjesht kanë një Instagram publike, që ja bëjnë yzmetin në thonjë, sa kanë ndjekës e të tjerë. Besoj se marin mesajet të tila, unë jam askushi, dhe unë thjesht kthej, do me thënë postoj përgjigjet e mia, unë që është me përgjigjet e mia, dhe e është ditë ka fani. Kesh gjithë të drejtën që të bësh edhe galata, asë diskutohet, në fundë Instagram i është i joti, s'ke pësi e logari njëri ju. Vedëm, ne e thuaj pak të. Do i pranoja ato 5.000 euro për të ngrënë një drek, apo një dark me këtë zotrin, apo këtë djali nuk e dim se qëfar është? Tani, unë 5.000 euro absolutisht që do t'i pranoja për të ngrënë një drek, por faleminderit Zotit, unë jam në kushte të mira ekonomike, që nuk është se këto shifra deri tani më kanë bërë ndonjë përshtypje. Mirë, nuk po themi që ti je keq për 5.000 euro. Jo, jo, nuk po thot njëri, nuk paraqyton njëri që je keq për 5.000 euro. A do ti pranoja apo jo? Ne po flasim duke ditur sinqeritetin tënd, ëh? Patjetër, shumë një drek absolutisht. Dajana është shumë e sinqertë. Okej, ndalemi tek mesazhet e tjera. Të çfarë lloji janë mesazhet më së shumti që ti dërgojnë? Përveç këtyre të gallatës që sapo i pam tani, edhe ofertat. Po ka edhe njerëz inteligjent, për shkakun që më thon je shumë e batutës, më pëlqen ironia jote. Ka mesazhe të tilla, mesazhet që më japin më shumë bezdi janë dolia gruan për ty këto budalliqe të tilla, që s'mos dolia gruan për ty. Po, këto gjërat, kështu që s'janë fani, ato sigurisht e thënë për të qeshur, por që unë mendoj që ai burr që nuk respekton gruan e tij nuk do të mund të respektojë dot askënd tjetër. Kështu që Dajan, do me thënë, ti eshe në këtë piesë, e kam fjallën edhe... Unë eshe shumë fani. E kuptoj që eshe fani, po nuk e ke menduar asë njëherë që për te rjetëve sociali, duke qënë se komentojnë shumë këta ngacmuesit rjetëve sociali, ndo njëherë këta edhe të cilët e exagerojnë me komendet. E exagerojnë. Se ke menduar asë njëherë të shosh edhe pak më seriosisht? Jo, nuk e kam parë seriosisht, e dipse sepse deri më sot, në 2 vite gjysëm që kam Instagrami, unë nuk kam takuar askënd nga Instagrami. Kështu që përderisa unë nuk kam krijuar një qoftë edhe një si. E ke zgjedhur vetë? Unë kam zgjedhur vetë deri tani në këtë moment, por sigurisht nuk do t'i thoja jo njerëzve inteligjent, me nivelin tim shkollor etj. Që për t'i bërë miq, pse jo, nuk ka asnjë lloj problemi. Po, e komentove në fillim pjesën që Instagramin e ke të mbyllur, por ndërkohë ke 30.000 ndjekës. 36.3, po. Po. Pse ke zgjedhur për sa kohë që ti ke kaq shumë ndjekës? Pse ke zgjedhur ta mbash privat? Nuk e di as vetë, jam shumë e sinqert, ka qenë një kështu diçka kot, po e mbaj private edhe ndërkohë që të gjitha ata që më kërkojnë, domethënë të jenë pjesë Instagram tim, unë i kam pranuar. Okej. Shikoj, me që të kemi në studio, natyrisht qëllimi dhe tema e diskutimit janë ngacmimet në rrjetet sociale. Ne do ta zgjerojmë pas pak pas hapësirës publicitare këtë temë për ta parë edhe pak më gjerësisht. Jo duke u nisur, duke marrë spuntën në një farë mënyrë nga historia e Dajanës. Po, me që të kemi dhe që mos i lëm portalet të flasin kohë. Mos shfrytëzo si të duash me që. Ta bëjmë në pyetjen live, ti je sinqert zakonisht edhe je mendje hapur. Si është jeta shpirtërore, dashurore e Dajanës, dhe më thënë, këto kohë të fundit. Unë jam gjithë kohë të dashuruar. Se ka lloj raportimesh, jendarë, si jendarë nga i dashuri. Unë jam gjithë kohë të dashuruar. E dashuruar me një partner. Lëre vajzën, se kuptova që vajzë është ka pozicionet dhe vëndin e veçantë. Ma vjen shumë i natë që më ledzon për para kohë. Shiko, një femër e realizuar që ka edhe një fëmi, ma beso të pak ton, më flasë për vetën time, nuk e di, është shumë e mbushur dhe nuk do preferoja që gjatë gjithë kohës të thoja unë e lash, më la, unë e kam deklaruar dhe njerë tjetër, që unë nuk bëj martesë tjetër,
un jam shumë e fokusuar te vajza ime, hy tek ato, bëj pjesë tek ato nënat posesive. Pra, je një single mom në këto momente. Je një nën beqare, i thon kësaj. Një nën beqare. Po, është vërtet edhe ky lajmi, mfal që po i referohem sërish portaleve, po dihet që dalin këto, le të themi, lajmet thashë teme apo të showbizit që ishi dashur e ka mësuar nga mediat që ishit ndar. Pra nuk ja kishe thënë ti? Jo, është diçka. Media, portalet, në ndajnë dhe në bashkojnë sa herë të duan. Kështu që unë vendosa të bëj diçka tjetër, të mos të rëgoj më asgjë për jetën time private, të njëjtën gjë që do bëj dhe tani. E kuptuam. Okej. Nuk të ndojmë më shumë, e respektojmë të. Me gjitha të ti komentin e hodhe edhe e the dhe atëherë që aji e mori vesh nga mediat, unë ja thash publikisht këtë gjën dhe nuk ja thash vet ati. Në përmjet një mesaje. Nuk do të flasim. Nuk më hajë montazi. Nuk e nga cëmojë më shumë. Ne shkojmë në publicitet, në fakt do vazhdojmë të flasim për nga cëmimet në rjetët sociale. Më sakt për manjakët e rjetëve sociale. Shumë njërës nuk e marin me kajsh sportivitet si Diana, disa të tjerë ndjenë shumë kesh, disa të frustruar. Ma djerë në shumë vëndët të botës ka dhe manjakët të cilët të përndjekin hapa sapi dhe madje denoncohen dhe në polici. Quhen manjak, jo më kot. Flasim pastaj pas publicitetit. Për këto komentet e egzageruara, pas pak.